qenë me sa di keni dhënë mësim apo jo gjatë viteve në Shqipëri, fizik mos gaboj Kam apo dhënë në ciklin e ultë, jam arsimtare e shkolluar për ciklin e ultë. po Në Shqipëri, në Shqipëri, ndërkohë në Suedi çfarë edhe në Suedi si është cili është pranuar aktiviteti i diploma jeta im. juaj? Jeta Vazhdoni ime, jepni mësim sot? unë jap në profesionin tim. Unë punoj si mësuese ciklit ultë në Suedi, pavarësisht se nuk e kam të legjitimuar akoma gjuhën suedeze, unë e jap edhe gjuhën suedeze. Në qartë. Dhe Bëni një jetë të qetë, apo edhe aty e keni këtë ankthin e këti kalvarit vështirë që ka kaluar familja juaj? unë e bëj një jetë të qetë. Dhe unë thash, nuk e kam frikë vdekjen. Unë mund të vdes pa pyetur fare. Dole të më vrasësh, do të më vrasësh. Unë s'pyes fare. Unë e bëj një jetë të qetë dhe unë mendoj të eci përpara. Nuk mendoj pas. Nuk e kthej kokën pas, si ajo bagtia që e kthen kokën shoh ujkun sa hapa ka hedhur. Sepse e kam mësim nga gjyshi im edhe të gjithë e kemi patur mësim nga gjyshi jonë që shohim përpara. Po shikove prapa, do ngjelesh prapa. Dhe nuk duam të ngjelemi prapa, shohim përpara. Zoja Hakle, unë ju falenderoj për këtë intervistë dhe që pranuat të ndarnit me ne, jo vetëm këto, le të themi, brenga dhe lëndimet familjes suaj, po edhe këto emocione. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit nga ju.